Tek turistit kosovarëse, anketa gjithmonë e nxjerrin që 70% e kosovarëve nuk kanë mundësi të përballojnë një pushim një javor jashtë shtëpisë. Dhe përkundër kësaj ke 2.1 milion që kanë ardhur deri në gusht në Shqipëri. Ajo që financon turizmin e kosovarëve është diaspora. Edhe të ardhurat prej diasporës po rriten prej vitit në vit, qoftë si dërgesa përmes remitencave, qoftë si shpenzime kur ata vinë fizikisht edhe numri i atyre që po vinë Kosovë po rritet prej vitit në vit. Andaj po mendoj që ka hapësirë ende edhe nëse rriten çmimet në Shqipëri që kosovarët prapë të vinë. E një prej arsyeve mund të më qenë që është Shqipëria është një ndër 3 vendet e vetme bregdetare ku ne mund të lëvizim pa vizë. Arsyeja tjetër është që bregdetarët shqiptarë nëse do heqin vizat me BE-n pra me Kroacinë, Slovenin, Greqinë, çfarë do ndodhte? Janë çmimet prapë më të larta në Kroaci edhe në Greqi, po mendoj që kove të fundit është vërejt një lëvizje prej shtetit grek, që t'i pajis me viza turistike kosovarët shumë më shpejt se sa shtetit tjere që japin viza Schengen. Edhe ka një tradit të kosovarëve që shkojnë në Greqi prej kohës ish Jugoslavis, ku kanë pas mundësi të bëjnë pushimet në Greqi, Kroaci dhe vendet tjera. Për prapë çmimet në Greqi janë shumë të mëdha se sa në jug të Shqipërisë. Andaj Shqipëria ofron një laramani të çmimeve prej çmimeve më të ulta në Shëngjen, Velipoj, pjesës malore në Theth, deri tek çmimet më të larta që janë në Sarandë dhe Ksamet.